Mosval Ledri do t'jetë partneri i kërcimit për Sarën në Dancing with the Stars? Partnerja e reperit Ledri Vula, Sara Hoxha, dhe jo pak e njohur për njerëzit që prej bërjes publike të lidhjes së tyre, Sara fitoi vëmendjen e publikut dhe mblodhi shumë djekës në Instagram. Madje tashmë do ta shohim më vetëm në rrjetet sociale, por edhe në ekran. Sara do të bëhet pjesë e formatit Dancing with the Stars, do të jetë konkurrente me personazh të njohur. Lajmi u konfirmua nga vetë faqja zyrtare Dancing with the Stars në Instagram. Gati për të thyrë rrjeti me kërcimet e saj, Sara Hoxha, influencer, nis rrugëtimin në Dancing with the Stars Albania, shkruhet në postim. Por kush do të jetë partneri i saj? Partner kon e ki, shkruan Ledri, ndërsa Sara ja kthen, mos je gjë ti, duke lënë të në kuptoj se mos vallë, Ledri do të bëhet pjesë e formatit.